Shkodrës po i rikthehet një pjesë e identitetit dhe krenarisë së saj. Kafja Madhe. Puna tashmë ka nisur dhe projekti ambicioz i transformimit të godinës aktuale dhe hapësirave që shtohen do të përmbyllet mbrënda një afati rekord për të hapur më pas dyert për qytetarët shqiptar, por edhe turistët e huaj, pasi emri i saj i ka kapërcyer kufit prej vitesh. Një dokumentar i realizuar mbi historikun e këtij monumenti kulture na sjell rrugtimin e saj tek lavdia, vitet e vështira, por edhe rikthimi që po ndodh, duke i dhënë vlerën që meriton vet ajo, por edhe qyteti Shkodrës, që prej vitesh ndihej i mangët për kafën e madhe. Shkodra nuk mënohet pa kafën e madhe. Objekt mjaft i rëndësishëm që ka kanë ndërkryesohet bile. Kafja Madhe është simbol historik dhe i trashëgimisë tonë kulturore. Një nga objektet karakteristike me cilin Shkodra njihet. Edhe në kohë komunizmit, edhe në fillimet e demokracisë, ka kanë signifikacion i qytetit. Njihet Shkodra me kafën e madhe, institucion i mrekullueshëm. Është një simbol kulture për ne, gjaja më e bukur e Shkodrës. Vlerë për Shkodrën. Ka një kujtesë si sharrat kur. Dhe në lokalet më të mira, është kafja madhe që njihet. Është një pjesë e historisë së qytetit. Jo vetëm qytetarët, por edhe emrat e artit e kulturës, ata që lanë gjurmë vetë, apo para arsit e tyre, këtë simbol të Shkodrës e duan sa më parë ta shohin të gumzhi e të jetë sërish një pikë takimi i vlerave të vendit ton. Flasësh për kafën e madhe, një mënyrë apo një tjetër duhet flasësh, po themi edhe për historinë moderne të Shkodrës. Por do lloj jam në çiti vendin, ajo do quhej kafja madhe. Ndërtesa e projektuar nga Kolit Romeno është një gjurmë, kishte një krenari të veçantë qytetin e Shkodrës. Ne sot në mungon kafja e madhe. Gjithçka po realizohet, fal një projekti ambicioz që ka për investitor kompaninë Xhenis-Sh.P.K dhe pronarët e saj, çiftin Agron dhe Ebel Maçela. Në gjithë këto vite, Shkodrës i kanë dhuruar shumë, jo vetëm në investimet larkëpamëse, por edhe duke u kthyer në një potencial turistik e ekonomik për rajonin e Veriut. Me kafën e madhe, përmbyllin një nga projektet më ambicioze, brenda së cilës do të ketë spa center, restorante, sala konferencash, 24 dhoma suita, verandë moderne dhe një mini muze të historisë së saj në të gjithë këto vite. Pa tjetër, do të ruhet dizajni dhe do të jemi shumë kritik kash i detajeve. Unë jam njënjës atyre që kanë mërojt dhe në këtë moment. Nga këtë moment do e mëroj unë me shpirt dhe do bëjmë maksimumin, do bëjmë gjanë më të mirë që të shëbëjnë që të jetë unë për shekuj. Për kafën e madhe, Shkodra në fillim të shekullit, ndoshta nuk do të mbetej aq gjatë në kujtesën e të huajve dhe nuk do të konsiderohej si qyteti më grishës i Ballkanit. E këtë status pritet ta rifitoj sërish, sepse Shkodra e Kolit Romenos ishte e varfër në gjithë këto vite pa kafën e madhe.